Ilnisa Agolli po vazhdon të marrë vëmendje edhe pas përfundimit të Big Brother VIP Albania 3. Gazetarja e njohur të shumtën e kohës po e kalon me partnerin e saj prezantuesin Meriton Mjekiqi. Ajo ka ndarë së fundmi një fotografi të tij duke i bërë një dedikim special në Instagram. Des për ty ka qenë përshkrimi që i ka vënë. E në anën tjetër ajo ka ndarë edhe një imazh të vetes në të cilën tha: "Edhe ai për mua." Çifti i krijuar në Big Brother VIP Albania 3 këto ditë kanë qenë për pushime në Turqi. Pavarësisht paragjykimeve, ata po vazhdojnë të jenë shumë të përfolur në media e shtypin në rozë.